ka disa seansa që tashmë është i dukshëm, është mohimi i të drejtës të deputetëve të opozitës për të ngritur Komisionin Hetimor Parlamentar. Janë 6 kërkesa për Komisionin Hetimore Parlamentare të firmosura nga mbi 35 deputet dhe me anë të kushtetutës nuk ka majorancë. Dhe kryeministri që të na i mohoj një gjithë të tilë, është e detyruar të pranoj askush si ka dhenë të drejten që të gjykojnë ata që kjo kërkes e opozitës ja vlen apo s'ja vlen të hetohet. Hetimi parlamentar është një hetim tjetër që s'ka lidhje me hetimin që bën trupa gjyqësore, kushdo gjykat qofta jo. Është e drejta jonë për ta kërkuar dhe kur plotësojmë firmat, duhet miratuar. Absolutisht ka 2 bashkryetar, absolutisht mund të dalë me 2 raporte në fund Komisioni Hetimor Parlamentar, majoranca mund të arrëzoj me vot, por majoranca i trëmbe dhe i friksohet shumë hetimit parlamentar për arsye se ka disa kompetenca që thërret disa njerës, këdo që të jetë e thërret në komision për të nënbetim, për të dëshmuar. Kësa i trëmbet, për arsye se pati fatin e keq për Ramën me Komisionin Hetimor Parlamentar për Inceneratorët, ku detyrua të vinte dhe vetë aty dhe të dëshmonte, dhe në bazë të dëshmive që kanë bërë në Komisionin Hetimor Parlamentar, ka qenë një bazë shumë e fort me fakte, që dhe SPAKU i ka shfrytëzuar në hetimin që i bëri. Gjithë beteja është për Komisionet Hetimore. Komisionet Hetimore Parlamentar. Nuk ka beteja tjera. Komisionet Hetimore Parlamentar. Përveç kësaj që po bën parlament. Komisioni Reformës Zgjedhore, një nga më të rëndësishmit, një nga më të rëndësishmit të drejtën e opozitës që Komisionin për Reformën Zgjedhore të jenë të propozuar deputetët e opozitës bashkë me të majorancës me 2 bashkryetarë. Dhe është ekskluzivisht e drejta jonë që ne të propozojmë emrat e deputetëve. Nuk mund na i propozojmë majoranca.